Love me two times, baby. Love me twice today. Love me two times, girl. I'm gonna Shield Ani Combo Maintenance. Love me two times, girl. Last me all through the week. Love me two times, I'm going away. Love me one time, could not speak, no. Love me one time, baby. Yeah, my knees got weak. Love me two times, girl. Last me all through the week. Love me two times, I'm going away. Love me two times, I'm going away. Bravo, Ioni. Bravo, Ioni. Bravo, Ioni. Personi që do vitë ani, mund të fusim, dhe, si thonë, shkes, ose mitësi, kështu për të bërë një muzikë të re. Pa veqa ka, Ioni. Se pastaj se çfarë do bësh ti prapa skenave të emisionit pastel, pun për ty është ajo. Mëzdo është që valonim që e me zorë. Okej, okay, atër të dashur shikues, jemi rikëthirë në këtë pjesë të dytë të emisionit pastel, ku iftuar i radhës është një artist shumë i ri, është Shkupian. Ka vite që jeton në mërgim, por kove fundit është kthyer edhe përsëri do të veproj në estradën shqiptare, do të japi mund të në muzikën dhe artin në Shqip. Ai është Fisnik Fera, një producent shumë premtues i ri, i cili do të vi këtu në studio për të biseduar mbi nisjen e tij të mbi këtë profesion, si dhe fillimet e tij të suksesshme, shumë të suksesshme do thoja në karrierën si producent. Fisnik, mund të vini në studio. Da, tia Fisnik, mirë se vini. Mund të akomodoheni. Fisnik, mirë se erdhën në studion e emisionit pastaj. Si je, Gjeta? Si je, mirë. Mirë, alhamdulillah. Mirë, faleminderit. Si po shkojnë punët? Mirë, shoqër, mirë. Punë sa dush. Pas sa kohë po vjen prapë në Shkup? Se më duket se e ke bërë si mbafshë, si Maqedoninë, si Kosovën, në stop vjen lëvizje. Po, e vërtet, e vërtet. Unë, domethënë, në Gjermani jetoj, në Stuttgart. Kum lind në Shkup. Për momentin puna ma shumë për mgrejnë Prishtin, po prap jetoj në Shkup edhe të më thonë transferona api në Shkup, Prishtin, Shkup, Prishtin non-stop. Edhe intervistën e parë kum pas qef me bërë në Shkup, që i Shkupit jam, këtu kum lind, po prap edhe këtu ta këshyri, a ka artista të ri, me punu edhe këtu. Fisnikun, të falenderoj erëzakonisht shumë që emisionin Pastel dhe televizionin 21, i besove intervistën tënde të parë, sepse jam i bindur që pas shumë pak kohësh, vetë suksesi jot do bëj që ti t'jesh pjesë e shumë medjave, po, si të Maqedonisë Veriut, si të Kosovës, po ashtu edhe të Shqipërisë. Kështu që të faleminderit që zgjodhe të vish në emisionin Pastel për të bërë atë bisedën tënde të parë publike. Faleminderit edhe juve që më keni pritë mirë, që ka mundësien me folë sefte në Shkup në intervistë të njështë të njështë. Atër, Fisnik, me qenë se është intervista e parë, jotja për emisionin Pastel, po edhe e jotja e parë akshu në përgjithsi, mund në thuash si ju reke ose si ju u kyqe me muzikë, të meresh me muzikë, si e vendose që të bësh profesion tjetës tënë dhe muzikën? Në familje, përgjithsi e kena pas gjithë muzikën, baba jem ka pas radi në letën, kohën, Mingjallartë kam bërë muzikë, vlave jem, dhe më thonë, kështu familjarisht e kena pas gjithë muzikën qef. Je rritur ndo është të muzikë. Qashtu, jam rrit me muzikë. Edhe ka mosha 10-11, baba jem sefte e ka pas inqizu një program, kompjuter të vjetër atëre. Ja kum pas njës ma ata ka pak të punue, edhe pi atë jytë më ka i qefi. Dhe më thonë, pi moshës 11-12, ja kum njësën mu marë me muzikë. Kështu, me marë më dorë me punue edhe mu interesu ma profesional që një 3 vjetë. 3 vite. Po që fillimet e tuat para prej vogële, dje se ku synoje, dje që do doje t'ishe një producent, ose thjesht po mërësh me muzikë, po akoma se kishe ndarë, se që farë doje? Jo, valla, unë e muzikës... Ose ndoshta nuk ishe i njohur me termet si producent, ose... Unë e muzikës e kum njësë pi qefit. Kërës e kum njësë për famë, ose për para, ose për memrina e kun, e kum bo gjithë pi qefit.
që ajo është më me një arsye që kum rrit deri këtu se se kum një kur famën ose parën, domethënë veç artin si art, se dua dhe respektoj. Edhe domethënë muzikën e kum nisën si qef. Më shumë si hobi, tani kohë fundit po dërsi profesion. Tu interesu, tu punu me ma shumë njerës, tu punu ma shumë muzikën, e kum pa interesin, e kum pa edhe biznisin, mas muzikës, edhe për që ta e kum vazhdu desat, edhe du ta vazhdoj edhe hala. Sa ko i bërë në Gjermani, që jeton në Stuttgart që the? Në Stuttgart që parafërsisht një 10 vjetë, po përgjithsi në Gjermani që 21 vjetë. 21 vjetë, 21 vjetë në Gjermani. Sa të kanë ndihmuar perëndimi për të rritur ti më letë profesionalisht ose për të pasur kontakte me njerës të cilët kanë ndihmuar që ti jesh më profesional në ata çfarë ti bën? Prind më kanë ndihmuar, më kanë përkra edhe familja, po më kanë përkra në atë aspekt më shumë bënë si hobi. Bënë muzikën, po krye shkollën, krye naj fakultet, naj sen, po ne krye fort se kumë pas fort qef shkollën, dhe më kanë zohë. Është kryesor, do më thonë, shkollën paqare e kena me kryket, se imsojnë asin elementare, po prapë muzikën e kumë pas ma shumë qef se shkollën edhe mësimin. Edhe për kraja kumë pasën, ama deri, do më thonë, me një farë kufi, do më thonë, kanë thonë në gjithë këshirë bëne si hobi. Unë s'kumë dashë me buvishë si hobi, unë e kumë dashë në më hangrë bukë për kësaj pune. Do më thonë, e kumë vazhdu dhe i sot, edhe sot e kam ma shumë për krajën se në fillim. Absolutisht. Po, pjesa që ke jetuar në Gjermani, sa të ka dhënë ty një letësi më të madhë për të njohur me muzikën, sepse ndoshta mundësi që të ofronë Gjermania, nuk të ofronë Maqedonia ose vendet e Balkanit. E vërtet. Në Gjermani, e kum një sefte me vlavin tem. E kina pasën, e kum pas 12 vjetë, e kina qenë një studio të nanë shpi. Aty ja ku më fillu, dhe më thonë, sefte, hapat e para, mi punu e të aman në studio, që isha me në qizu kongën, mi bo prodhimet. Po, në Gjermani, mas një 5 vite, dhe më thonë, në 2018, sefte, e kumë pasën publikimin e partë kongës me artista Gjerman. Po, në gjithë të kumë pasë ma shumë në kangrej me bo muzik me shqiptarë, në qatë ko. Edhe me Instagram, që shto, lidhësh me njerës, lidhësh me artista, me producenta, aty sefte më ka ra me producentin për momentin ma të fort në Prishtin me punue dhe mu lidhen, Arzoni. Ma ta sefte kumë punue, kina hinë kontakt mes Instagramit, e kumë vetën, a do me punu, ka thanë po, hajde në Prishtin, mas një një ave, kumë rezervu biletën, jam njës, pa u kanë kur në Prishtin, sefte, jam njës. Ka ma thani, kumë reziku, se në këtë punë e muzikës du të me reziku. Absolutisht, në gjitha punët duhet të rrezikosh për të nisur diçka, po të paktën në bizneset e tjera i blen pajisjet, po nuk janë zore të hollat lekët, paktën i shet pajisjet, e ngele diçka, po muzika rrezikshmërinë e ka shumë më të madhe se sa bizneset e tjera. Shumë, se për shembull, s'ki këto sigurim, se dhe mos në fillim, si të nisë, s'ki sigurim, se nuk të asiguron kërkosh me ardhen artiste. Hinë punë e ki rogën gjdo mujë. Këto ka mundësi, për shembull, une 4-3 vjetë para, une kum punue veç për veti. Dhe më thonën, s'kum pas ardhe për muzikës hiq. E kum pas punë në qëtetit edhe punë muzikë, qëka e kum vazhdu. Po puna o që duesh mu kanë talent, duesh me dasht muzikën, se mund ishmi pasën, për shembull, studion e mirë mund ishmi pasën, pa isit e mira, ama kërse shoferi mirë... Qashtu, kërse shoferi mirë... E ke Ferrarin, për s'mun hëngët. Atër, në tre vite, i e kyqër mënyrë shumë profesionale, profesionin që ti po bënë dhe më lejo që të përmendës disa nga emrat, i kam shkruar tu, se pësëm s'mun t'i mbaja mend përmendës, nështë ati i mban mend përmendës, po unë nuk mund dhe. Shakshu që i kam shkruar disa nga projektet e tua, të cilat realisht janë super hite, që ti ke arritur, është Fart Moonwalk, është Fart Turkish Honig, ose Honig, si lezohet, kjo nuk e di, Fart Thousand Dunk, Capital T Future in Marin, Skena Konkurenc, Capital T dhe Elinel Rebella, Mozik Kriminella, të gjitha këto këngët janë cilat dëgjojnë shumë, edhe nga pjesa e shqiptarve cilat janë në mërgat, po edhe nga shqiptarët të që jetojnë në Balkanë. Dhurata Dora dhe Luciano Adrenalina,
si dhe festivali që do të mbahet jo më larg se sa 3-4 ditë, edhe 4 ditë kanë ngelur. Easy Ship ke bërë jinglat e festivalit Easy Ship. Po. Si arritë deri në këtë pikë? Nga një person që e don shumë muzikën, bën shumë, por realisht s'ka asnjë kontakt dhe në një moment të caktuar bën boom duke bërë gjithë këto projekte bashkëpunime me gjithë artistë mëdhej. Qish thash edhe parëzit, dhe më thonë, mu më kara me punue me producentin i Prishtinës, Arzonin, ma ato, dhe më thonë, aja ka studion vetin Prishtinë. Aty, dhe më thonë, qish janë të punu, vjen artisti, vjen naj producent tjetër, naj menedjer, aty, pi aty të lidhjen, tani bohen me artista, me produkte, ose që me qëtë festivalin Easy Ship që ma atë në Këllë. Edhe, dhe më thonë, shumica, qëto të fundit që kanë dalën me astradën shqiptarë, dhe më thonë, pi aty e tja ka njësë për Prishtinë, më rënda 8-9 mujë. Edhe, qëto ka nga me muzike, me kapitaltien, me dhuratën, këto këtë janë bohe bashkë me atë producentin. Edhe, pi aty, dhe më thonë, dalë nga për publik, dalë nga për Instagram, social media, ko në sodit, është nuk më një, këtë dundë me përdorë, shifët edhe në TikTok. Kove fundit, Instagram dhe TikToku kam bërë artist të famë shumë pa fund, sidomos nga periuda e pandemisë e këtej. Bumi më i madh ka qenë TikTok se sa ku do tjetër në për media ose televizionë që mund të ketë pasur. Tani për gjithë ata që na ndjekin, si është Instagram jot? Fisnik Beats. Fisnik Beats. Qashtë. Pra të gjithë e gjeni Fisnik Beats në Instagram. Ke Facebook? Ose jo? Facebook kam, po se përdore. Se përdore fort. E kam, atë është Nil Fisnik Beats. E TikTok përdorë ose? TikTok përdorë ose jo? Po edhe TikTok, kam asë njëtë e kam emni. Fisnik Beats. Pra, Fisnik Beats kërkonin TikTok, Instagram dhe gjeni gjitha punimet e Fisnikut. Fisnik, në që fësim lënë të pyës, cilët janë planet e së ardhmes? Qëfar pritet? Martes jo, ha? Jo, një martes, jo, i ri jam. Ka biznisin e kam për para. Caj për këtë biznesit, se thjeshtu nga smova këtë për martesën në kërse. Ska problem, ska problem. Jo, ka plat, po. Qilet janë planet e tua për projektet, ka diçka që mund të zbulojmë që është, si thonë, këtë më shkup në lager? Po, po, qish jo, ka plat, najna tri, në punojna shumë, gjdo dit punojna, si në Shkup, si në Prishtin, në Gjemani, ku jam, i kam pajisit me vete, edhe atë punoj. Që të mujnë tjetër kismet, kina me qiten me Arzoni, një drum kit thirët, është për producenta, është një tool, ta më thonën, aty i kje bumjet, i kje instrumentet, shka blejen, edhe producentat e ri, ose edhe producentat të tjetër të famshën, ata mundin mi përdorë. Mujnë tjetër, aja hënës ka mu realizu, ka mu qitë në qitje, edhe mundin me blej. Ka nga, kanë me dole edhe ato kismet, me kanë që i shen, halos së banë mi folë, se janë, ta më thonën, veç në mërëves në tonë, është. Janë punime sipër. Qashtu, qashtu. Edhe... Fisnik, sa është e vështirë për ty që të gjesh një koleg tjetër producent, sepse për repartista kove fundit, mos të temë gjithë, po shumë thjesht diku shkrua një tekst dhe delë të të njëmë repartista, se ka ose s'ka sukses, sa e qonë vetën repartist, po sa e vështirë është gjesh dikë tjetër e cilit kupton botën dhe ka botën e njëjtë me tënden si producent? Me të vërtet është vështirë me bashkëpunu edhe me artista, edhe se ka shumë artista, po prapë duhet me gjetën me artistin të njëtën nivel, qëtën njëtën kuptim, vizionin e njëtë, se është problemi se muzikën të edhe une të dytë ngojna, po të e ki mendim tjetër për një artist ose për një muzikë, që ishë se une. Dhe dhe une në konë, kërë e kumë njësë me muzikë, e kumë pasë vështirë me punu edhe me artista edhe me producenta, se ta më thonë, gjithë e kumë pasë qef idejën të e me realizue, edhe është zorë me punu me tjerë se, dhe më thonën, këmë punu me shumë në fillim, ama kur nuk më ka pëlqy puna. Jo, që në ajse në bojone ma mi sa ato, po thjesht si në përshtatë, si në përshtatë, qashtu. Gjuhën e përbashkët. Qashtu. Edhe me në Gjemani këmë punu me producenta, me artista, po su kanë kur që e këmë zgatë ma shumë se një bashkëpunim, dy bashkëpunime. Me Arzonin këmë qëllu gjallosh, edhe ajë gjallosh shumë, kina punu, i kitë njëna 2-2-3, ajë 22, unë 23, e kina idejën e njëtë, vizionet e njëta, muzikën... Po e cingjerat. Qashtu, qashtu, edhe thjesht o këtu me dosh me punu. Se unë e punaj, qëtash ma shumë jam qelë, ma shumë punoj me artisën e producenta, ta është të me kryesor, a donë me punu.
që do me punue, lirisht hajde, punojnë ata në ditën, ta natën. E gjenë kohën. Qashtë, a dikush që vjen edhe hup kohë, si avlen me hup kohën, se koha kushton. Shumë e vërtet. Dhe pare të ketë në duen. Fisnik, me qenë se e përmbyllë e këshu koha kushton, në unë të them që shumë faleminderit që nga koha jote e kushtueshme, e këndarë kohë që të vishë në studion e emisionit Pastel. E uroj që të kesh sukses sa më të madh dhe të takomi për sukses e tjera, po? Amin, inshallah, shihemi për tjetër intervistë. Faleminderit shumë. Atëherë, regjia, jemi në fund fare të emisionit, në qoftë se do mund të përmbyllnim me një projekt që ka përgatitur Fisniku, edhe e mbyllim emisionin e ditës sotme, bashkë ju le takim ditën e nesërme në ora 17:00, mos na mbisni. Thank you.